Përse nuk duhet të hani portokallë dhe mandarina para gjumit? Portokallët dhe mandarinat janë shumë të shëndetshëm dhe me vlera ushqyese, por rekomandohen që para gjumit asnjëherë të mos i konsumojmë ato. Nëse ju hani para se të flini, gjumi mund të çekuilibrohet dhe t'ju lërë një natë me syt në tavan, duke duruar dhimbje të stomakut. Ajo që sugjerohet në vend të tyre janë fruta të tilla si fiq, rush, moll, kivi, në mënyrë që të keni një gjumë të rehatshëm.